Pra, ashtu si që premtuam gjatë ditës së shtunë, se për sot do të dërzojmë propozim me ligjë, është e vërtet se sot edhe në koordinim mëngjesit, si çdo të hënd me kryetarin e kuvendit dhe me parti tjera politike, kemi paralajmëruar për një propozim ligjë të këtill. Sot deputetët e gjithë shumicës parlamentare e kanë nënshkruat propozim ligjë të cilën personalisht e lajmërova për ditën e shtunë që sot do dërzohet. Pra ashtu me një kopje të atij propozim ligji sot mora pjesë në protestën e cila është organizuar në Universitetin e Tetovës. Kryetari të sindikatës punonjësve në Universitetin e Tetovës ja dërzova njëjtën kopje dhe presim që vetëm sigurojmë kuorum edhe këtë javë ta rrumbullaksojmë këtë çështje, të unifikojmë të gjitha rrogat. Si në Universitetin Shën Kirili Metodi, po ashtu edhe në 5 universitetet tjera publike në vend. Pra në basa saj marveshje kolektive cila është lidhur më herët, e cila është në fuqi, është e vërtet se vetëm atyre do duhet nga ky muaj e tutje ti rritet paga. Po që të kemi një unifikim, që mos të kemi diskriminim, për arsye se tash edhe po të doj kryetari i kuvendit, me qenëse jemi në kushte kur janë shpallur zgjedhjet, ai nuk mund të lidhë marrëveshje kolektive, sepse është ndaluar me dispozitat e kodit zgjedhor. Po ashtu edhe në qeveri ministri arsimit nuk do të mund të lidhë marrëveshje kolektive. E vetëm mekanizëm edhe mjet që na ka mbetur në dispozicion është që me ligj. Dhe një ligj të tillë sot ne e dorëzuam në kuvend, brenda javës të kaloj dhe kështu të unifikojmë të gjitha pagat.